shqiptar nga Maqedonia dhe Kosova. Kreu i drejtorisë për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore Pasko Kuzma shprehet se në dërmimin në Kalanë e Shkupit, i cili parashikohet të fillojë më 10 mars, do të marrin pjesë vetëm arkeolog vendas. Për mikrofonin e Alsat, Kuzman përjashton mundësinë e angazhimit të arkeologëve kosovarë në këtë gërmim. Çdo shtet njëherë mbështetet në vlerat dhe resurset që ka. Në rast se nuk i disponon ato, atëherë projektin do ta drejtojë jo vetëm në Kosovë dhe Shqipëri, por edhe në Beograd dhe Sofia dhe në Muzeun Britanik, nëse ka nevojë për ekspertë njohur. Kolegut Kuzman nuk e ka atë ekskluzivitet që të merret edhe të sjell vendim, edhe të merret me Kalanë e Shkupit duke marrë pjesë në gërmim arkeologjike. Ne kemi institucione që merren me këtë çështje, arkeolog shqiptar nga Kosova dhe nga Maqedonia. Këto gërmime ose këto hulumtime në Kalanë e Shkupit nuk do ta kenë rëndësinë e dukur. Në rast të mos përfshirjes të arkeologëve të mirëfill shqiptar, lëvizja qytetare Zgjohu paralajmëron protesta. Do ndërmarim tubimin, do ndërmarim mbledhje të ndryshme dhe çdo mënyrë demokratike për shirtu edhe protesta në çonse ka nevojë, por gjithsesi urojmë që mos të arrijë deri te kjo dhe që do të hasim në mirëkuptim për prezencën e arkeologëve shqiptar të mirëfill me përvojë në gërmimet e Kalas Shkupit. Ndërsa Ministria e Kulturës shprehet se në gërmimet arkeologjike do të marrin pjesë vetëm arkeolog maqedonas dhe shqiptar të vendit, ndërsa në sferën e bashkëpunimit her pas here do të angazhohen edhe ekspert nga Kosova, Shqipëria dhe Europa.